dhe për ta penguar realizimin e demokracisë dhe këtij cikli zgjedhor të Serbisë në Kosovë. Dhe kjo është më shumë se sa pengesë jo vetëm për marrëveshjen, por edhe për zhvillimet demokratike edhe në dëm të komunitetit sërb në Kosovë, po edhe të demokracisë përgjithsisht qytetare në Kosovë. Profesor, herën e kaluar, kur ju ofruam afatin zgjedhor, i cili më pas u sposua nga presidenti e vendit me rekomandim të KQZ-s për 23 prill, ne pam që edhe zyrat e KQZ-ve, pra të komisioneve komunale, u sulmuan madje edhe me granat dore. E shini që do të ketë një lloj presioni të tillë edhe në afatin që parashihet 23 prill? Jo, mendoj se taktikat e veprimit të këtij subjekti politik të dirigjuar nga Çartazin nga Beogradi do të jenë ndryshe tani, për arsye edhe s'mund të jenë të njëjta, për arsye se atëherë kemi pas një situatë tjetër, elemente të caktuara dhe tendenca të caktuara wagneriste të tjera. Ndërkohë që tani pas saj marrëveshje edhe metoda dhe mënyra e destruksionit, nëse mund të quajmë, ose të pengesa për të realizuar ky cikël zgjedhor dhe aktivitetet tjera në stabilizim gjendjes janë tjetër fare. Pra janë më të buta, edhe Beogradi është i vetëdijshëm që nuk mundet tani të veproj si kur atëherë me ato katakombe, me ato kërcnime, me të tjera, barikada, por me metoda tjera më të sofistikuara, kushtimisht themi, smoothly, pra ma butësisht, por që gjithsesi efektet mund të jenë të tila, por nuk do të jenë efektet kësaj radhe, sepse autoriteti dhe rasti fundit i listës sërbe ka qenë pikrisht në barikada, mendoj unë, dhe momenti ti i kësaj liste, i këti subjekti i fundit që do të mund të bënd të veprime destruktive, tashmë nuk e ka atë potencë që të bëjt të tila veprime, sepse edhe largimin nga institucionet shumë qytetarë që kanë marrë pjesë në institucionet, tani po deklaruan haptazi, komunitetit sërbë që janë mashtruar nga Beogradi dhe lista sërbë dhe se nuk do të dëgjojnë në veprimet e tyre të armë eventualisht destruktive. Atë presim se qa do të ndodhë, po këto situatë të analizojmë edhe me Zotin Sopjani, Shkëllet Sopjani ish inspektor në AKI tash avokat, në është bashkuar në këtë pjesë të bisedës. Mirë se erdhe Zotin Sopjani, falemderit për kohën. Mirë që gjithë dhe falemderit, fillimisht kam kënaqësinë me nda studion me profesorin Mazlum, me të njemi veç 23-4 vjetë, po të tuaj se. Saj përket... Po, situatës e sigurisë dhe mundësis eventuale të shtyrje së zjedhën të zjedhën. Situatës e sigurisë, une edhe ma heret kam deklaru në një studio tjetër që probabiliteti është shumë i vogël për një destabilizim të madhë. Marë parasysh edhe rrethanat cilat veç po shkon të ndru, të ndryshu, po me thekst veçante dhe këto marveshjet, dhe do të fundit që janë nënshkru edhe për mes tyre marveshjeve, shumë gjëra kanë dalë edhe janë shpërfaq. Do të thotë edhe prej anës e Serbisë, veç po dihet, pak a shumë, po shkon të përcaktu adresa për veprimet, fare do qofshin ato veprimet, qoft destruktive, qoft konstruktive. Andaj nuk shon do një shqetësim të madhë, të pak të nuk shon diçka që është kish me qenë situate pa menaxhueshme prej institucioneve tona të sigurisë. Zotin Sopjani, rasti i fundit i së hënës mbrëma, ku pati pra një sërb të plagosur, u tha